Qeveria e re e Kosovës, që do të formohet pas zgjedhjeve të 14 shkurtit, duhet të zbatojë marrëveshjen e Uashingtonit të 4 shtatorit me Serbinë. Kështu shprehen analistët politik në Kosovë, të cilët theksojnë se kjo gjë do të tregonte seriozitetin e vendit, karshi detyrimeve ndërkombëtare. Zakonisht çdo shtet kur futet do thot në aranzhime ndërkombëtare, dakordime apo zotime ndërkombëtare siç janë quajtur, dakordimet e Washingtonit, atëherë varet nga ai shtet pra se si dëshiron të reflektojë në arenën ndërkombëtare dhe të tregojë seriozitetin e tij. Besoj që liderat në Kosovë duhet të përgjigjen me seriozitet angazhimeve të tyre. Analisti Ramush Tahiri thekson se marrëveshja duhet të zbatohet në tërësi dhe jo vetëm pjesërisht. Po I shof edhe tash, po thonë që nga marrëveshja e Washingtonit është e vlefshme vetëm kjo njohja nga Izraeli, a përpara dhe kontestojshin edhe këtë njohje, marrëveshja e Washingtonit zbatohet në tërsi, është e mirë për Kosovën, njerëzit po e kapin vetëm gjysë segmenti dhe po e kritikojnë. Por zbatimi I marrëveshjes së Washingtonit për Violeta Hoxhollin varet nga mbështetja që mund të ketë administrata Biden karshi kësaj marrëveshje. Ne vetëm kemi marrur sinjalet e para nga administrata e Biden se ata mbështesin marrëveshjen që është arritur me 4 shtator në Washington dhe tani duhet të presin pra se cilat do të jenë veprimet e ardhshme nga qeveria, nga administrata amerikane lidhur me këtë marrëveshje. Ndërsa kryeministri në detyrë Abdullah Hoti u shpreh se marrëveshja nuk mund të kontestohet. Vendimet që I ka marrur s'ka kush që I konteston. Ato janë vendime të rëndësisë shtetënore. Marrëveshja e Washingtonit është nënshkruar në shtëpinë e bardhë në administratën Trump me 4 shtator. Disa prej zotimeve të kësaj marrëveshje ende nuk janë zbatuar, ndërsa sot presidenti I ri I SBA-ve, Joe Biden, I kërkoi njohjen reciproke me Kosovën homologut të tij serb Aleksandar Vučić.